Po, ka këngë të cilat janë përshtatur kohës edhe janë shumë të mira, dhe në tjetrën anë ka këngë të cilat nuk vlejnë asnjë cent. Do të thonë, Edhe. kanë tekst shumë katastrofal, kanë muzikë katastrofale, të cilat bëhet shkel e shko, edhe del në shitje, por në atë kohë ne kur kemi qenë, dhe dalim prej sot, atëre ka pas cenzur, nuk është lëshu gjithë par kongë, kurse sot, kur kush nuk i ndalon këto këngë të cilat e shkatrojnë muzikën, o shkatrojnë edhe rinin, besa, edhe mendojnë ata që kur ti del me një makinë shtrejt, super shtrejt, edhe me do vajza të zhveshura, edhe me do, ku diun, me të tregu atë një loj që jam i pasun sa kam fër makinët shtrejt, mendoj që nuk është një klishe e cila unë më shumë ja pranci këngës së vërtetë dhe tekstit vërtetë dhe një ngjarje